Kjo bebe pushon së qari vetëm kur dëgjon muzikën e Ligës së Kampionëve. Duket se muzika e Ligës së Kampionëve rregullon gjithçka. Një video publikuar së fundmi tregon një foshnjë duke qar, ndërsa nëna e saj provon ta qetësojë atë. Tentimi për të qetësuar foshnjën vetëm duke përkundur dështon, përpara se nëna t'i lëshojë asaj një muzikë që e qetëson atë. Dhe sapo dëgjon muzikën e Ligës së Kampionëve, foshnja pushon së qari.